shkafimi në notave që shkojnë nga qëndrime të thella mendore deri te akordet që shpalosin emocionin më të thellë. Ka një emër që bën muzikën shqiptare të fluturoj lart në qiellin e artit. Ky emër është Gjevdet Gashi, kompozitori i madh që ka ngulur shenjën e tij në historinë e muzikës shqiptare. Një biografi shkurt, dhe më thonë, e lindën 55-ën me qërt fjalla për muzikë në të 68-ën regjistrimi i shkollës së ulë të muzikës në Mitrovicë, shkollës e famshme të muzikës në Mitrovicë, e cila ka dhënë shumë krijues muzikor, jo vetëm për Mitrovicën, po edhe për Kosovën, të cilët sot janë kryesorë që e bartin barën e muzikës edhe në të pothuajse të gjitha zhandrat. Dhe mandej prej shkollës urt muzikës, do thot, aty futet infektimi për muzikë. Me njëherë në vitin 79, kyqe në rjedhat e hard rock muzikës të asaj kohës. Në thellësitë e melodive të tij, Gjevdet Gashi gjen shpirtin e kulturës së tij, përqafoi thellësinë e trashëgimisë së tij kulturore dhe përfaqësoi atë në mënyrën më të bukur dhe manitse. Muzikën e kam pas hobi. Domthonë në periudha të ndryshme të kohore, ka qenë hobi, profesion e kom pas inxhinierin, dhe më thonë, po muzika gati si profesion e dyta quj, e ma vonë vitë në 90-a dhe deri në vitin 2008, praktikisht e kom pas profesion, dhe të kom bajt familjen prej saj, për shkak të rrethanave në 90-a dhe dhjetë që arë kanë qenë, edhe kam, si të them, profesion dytë, dhe me te e marë thjesht posa që rritë vite 70 prej dashnis ndaj muzikës. Si lidhët njeri me muzikë prej fëminis, po thuj se është në gjajshme të gjithë njerëzit, naturisht atëherë si fëmi, do të të ma mirë me thonë si adolescent, teenagera, ndëgjoshim ku mujshim muzikë të huj, dhe më muzikë të përëndimit, bendet hard rock, që e ka qenë koha, dhe më thonë, me hard rockut. Tu ndëgju Deep Purple, Led Zeppelin, e tjera, filloshim më munu me punu diçka si ata, me u bo, ashtu diçka si ata, atëherë ka qenë pak ma ndryshe, lidhjet kanë qenë ndryshe me përëndim, tash jenë krejt ndryshe, në ashtu është fështirë prej kësaj pozite, prej edhe me kuptu, në më thonë në rëthanat e atëhershme dhe dashrin tonë për këtë lejt, për këtë zhanër të muzikës. Muzika e Gjevdet Gashit nuk është thjesht një bashkëngjitje notash, ajo është një qytetërim i zërit, një lloj gjuhe që bisedon me shpirtin e secilit dëgjues. Në 15, kur i kom pas 15 vetë, veç kom fillu me bo kong, do më thënë, vetë. 71-ën veç i kom marrë shpërblimet e parë në komponim, kanë qenë Mitrovicë shpërblimje vjetore kjo për komponim. Atër kanë pas konkurse vjetore, Mitrovica, besoj edhe qytete tjera, ku qytetarët kanë marrë pjesë me komponim, me piktura, me poezi, me të ndryshme. Dhe komponimi si komponim më ka interesu atëherë, do të thotë, me bo në diçka të re. Kam rri mirë, po ma vonë nuk kam qenë shumë i interesuar për komponim, ka qenë si segmenti i dytë, ta quaj ashtu. Kam qenë interesuar më tepër për orkestrim.
sepse orkestrimi kërkonte diçka tjetër në krahasje me komponimin. Në komponimin, një farë mënyre, dikush e ka të lindun, nuk ka nevoj më mësu kur gjo, veç më ndëgju muzik edhe e ban kongën. Kemi fjallin për komponimin e një kongës. Po te orkestracioni, po sa qërrisht të orkestrat mdhaja, ajo kërkonte diçka tjetër, diçka të veçantë, kërkonte djeni, kërkonte njohuri të shumë instrumenteve, edhe ndërlidhja aty në instrumenteve, kështu që praktikisht 3-4 kam fillu seriozisht të mendoj për orkestrim, në njërë që me 76-ën edhe kam bërë orkestrimin e parë për Festivalin Akordet e Kosovës. Atje është Prishtina. Atje është Prishtina. Këngë të madhit Sabri Fejzullahu kompozua nga vet Gashi, po nuk munguan as bashkëpunimet e tjera. Sirakia kur pihet për herën e parë. Përgjatë jetës së tij, ai përveç se ka krijuar muzikë, ai edhe është marrur me të. Gjevdeti ka qenë edhe antar i grupit MAK, të cilët ishin ndër të parët që krijuan muzikë rock në Kosovë. Ky grup ka arritur të krijojë këngë të shumta të cilat ndër vite kanë qenë hite muzikore e të cilat vazhdojnë të dëgjohen e këndohen edhe sot. Para kongës Mori Mirat e Pojota, grupi MAK ka pas orientimin e vetë. Për me qenë sa ma original, për me qenë sa ma modern, dhe për me depërtu të masat, kanë qenë, kemi pas vendosë, me krijimtaria jonë, sa i përket orkestracionit, me qenë full, me qenë komplet e përëndimit, atë kohë që të eshe me përëndimit. Se i përket depërtimit në masa dhe originalitetit, duhet me qenë me bazë të folklorit shqiptarë. Dhe edhe atëherë, ekzistante në botë, rrima rock, folk rock. Folk rock, dhe më tonë ishin në botë ishin maj një ofë nërka qenë Bob Dylan të më thëmë. Folk rock, këtu dëna plus ka qenë folk rock, po hard rock. Edhe para kësaj kongës Mori Mirat e Pojata, ne kemi pasmon një parodi folklorike ka qenë. Fatkesisht, sot nuk po mujme e gjithë atë incizim të asoj kongë, por në shkon të plaku në Malte Madhi, që edhe me te testum praktikisht publikun që shpo reagon, dhe ishte në eventet ndryshme, jo pa incizu në radio, pa incizu në produksion, e testum në për koncert ose në balo ose të shka, dhe u prit shumë mirë ajo kongë. Te jetë u prit, e jo dikoha në 74-ën, programi i dytë i Radio Prishtinës e organizoj festivalin në Rinia Këndon, ku merën pjesë bendet për krejtë Kosovës. E interpretu më atë kongë, e incizu më atë kongë, patë sukses, por naturisht produksionet e asoj kohës kanë qenë, nuk kanë pas eksperiencë në hard rock. Producentet, po edhe sound engineerët e produksionit radio televizionit, nuk kanë qenë pa përgaditun për al-gjonër të muzikës. Edhe incizimit e para nuk janë të mira, do më në produksionet dopte. Jo vetëm grupit MAK, po edhe të bendeve tjera. Mirë, po ajo deri diku në përmisu mas 74-75, kur une, dhe më thunë, kur ne lansum kongën Mëj e Mirat e Pojata, e cilat
Në fakt, nëse ndahet piesa melodike, aja është një Black Knight i Deep Purple, e inspirume prej saj. Po kur shtohet via melodike, piesa e parë është e marrën do më tonë, në Jerubato piesa është e marrën komplet prej folklorit, po mandej është piesa e komponume me tekst folklorik, tekst është folklorik do më tonë në kredit, po piesa është, via melodike është e komponume, dhe po kresisht në bazat folklorit. Një tjetër këngë që Gjevdetje ka interpretuar me shumë dashuri, është edhe ajo Tri Gota. Pasaj, mandej ishin këngë tjera, vjen kënga Tri Gota, për tekstin e cilës kam me emocion të veçantë, kam pas prej shkollës fillore praktikisht, tekstin Tri Gota më ka pas pëlqy, ka pas lanë mbresa, i shkrimtarit, poetit, profesorit Latif Berisha, dhe mandej ma vonë e rëthanat hecën ashtu që e patëm edhe shok, ishte shok i babës, po mandej edhe shok i imi, dhe në atë tekst i kam bo këngën Tri Gota. Në atë tekst mandej vite 80 kam bo edhe një këngë korale për që është realizu në radiotelevizionin e produksionin e radiotelevizionin Prishtinës me televizion Trafet e Rudit, po ashtu me njëtin tekst ka nga Tri Gota, korale që ndërmin të veti s'kan lidhja të kongë, se kjo është zhanërët muzikës klasike, ajo është zhanërët muzikës folk. Dhe jo vetëm grupi Pmak në këtë kohë, po edhe grupët tjera që kanë qenë, një farë mënyre e kanë bo autostradën që në vit e 80-ta rock and rollin Kosovë të lulëzoj. Në mesin e shumë momenteve të bukura që grupi MAK ka krijuar, Gjevdeti prekët shumë kur kujton tragedin që i ndodhi këtij rock grupi muzikor. Tragedia e parë ka ndodhur në 77-ën, në tëtë kur një djalë shumë i ri edhe shumë i talentuar në drums, dhe më tonë për kohën ka qenë maj talentuar në Kosovë, tët, shumë perspektiv një djalë i cili jeton të vetëm për muzikën, dhe më tonë pësaj në fatkesit komunikacionet, dhe praktikisht jo vetëm që a i shkoj, po edhe grupit i dha një grusht të quj të randë humbja ti. Base është edhe njëri për shkaqeve pse grupi në 78-ën u shpërnda. Dhe ma vonë, vitin 99, vritën edhe dy antarëte, ishë antarëte këti grupit, këngëtare që si ka boj kuj, një të keqë që si ka boj kuj, edhe dramere, meti, që po ashtu si ka boj kuj, një të keqë, po ta, ata, ishte, aqë ma tepër që në gjarja ndodhi pak para në shkrimit marveshës së Kumanovës, dhe ishte një tronditje edhe për ne kolegët, shumë e rëndë, humbja tyne, por lufta janë, lufta e ka këtu, njëtë kam mujtë edhe unë, njëtë kam mujtë edhe tjertë me psu. Mandej nuk gjindesh në eshtat e tyne, do më të nuk gjindesh, ma voni kanë gjetë, dhe patëm bëmë këtë rast në koncert në 2005, nëse zgaboj, në stadiumin e Mitrovicës, një koncert për ndërë tyne, ku ishin dikun 8.000
biletat shituna. Për te i notave, Gjevdet Gashi shkroj një histori, një histori që du të vazhdoj të frimëzdoj dhe të udhej generatat të reja drejt harmonisë të vërtet të jetës dhe artit. Po flas për muzikë, dhe më thonë. Muzikën duhet me dashtë. Për me bo, duhet me e dashtë. Njeri mundet me qenë ma pak i talentum, ma shumë i talentum. Për me kriju muzikë, për me umorë me muzikë, dhe më thonë, edhe nëse kishim me blersu një talent, për shemë dhe prej një deri në vetë, talentin një njeriu. Nëse dikush ka talentin vetëshe, e nuk e dhe muziken edhe nuk punon, se kur nuk e dojnë edhe nuk punon, atëra është mirë mësë më morë me atë punë, me këqyrë profesion tjetër, shka. Po nëse dikush e ka talentin me një vlerësim 5 tazë, por e donë edhe punon. Dhe më thonë, duhet me punu. Beson e qaj kompenzim për 5 notave, për 5 dhe 10, kompenzohet. Dhe më thonë, qaj e diferenca për 5 dhe 10, kompenzohet me pun, me pun, me pun. Si që tha edhe veta i, të kompozosh shëndon se nuk është e vështirë, por me muzikën që bëni, të kryosh histori, është diçka që vetëm mjeshtrit e kësaj fushë mund të bëjnë, e i tillë është edhe Gjevdet Gashi.